Policia e shtetit kishte 70% të mjeteve të saj motorike jashtë përdorimit, 70%, duke pas parasysh që 100% që i mjeteve motorike të policisë shtetit nuk ishte pak i mjaftueshëm për gjithë veprimtarinë, po dhe 70% atyre që ishin, ishin jashtë përdorimit. Dhe e dhëna tjetër ishte që kishte moshë më të lartë me diferencë në raport me rajonin dhe me Europën nuk diskutohet dhe nivelin më të ulët të edukimit, të shkollimit, të trupës policore në rajon edhe më gjërë. Sot e para është zgjidhur. Jo se policia e shtetit nuk ka nevojë për mjete të tjera, por sepse ka të gjithë flotën në funksion plot dhe komplet të modernizuar dhe vit pas viti mund të shtojë qetësisht mjete të tjera. Ndërsa e dyta është në proces. Është ulur mosha, por duhet ulur ende më shumë. Dhe për këtë arsye duhet ta rishikojmë dhe njëherë raportin mes policisë shtetit dhe Ilirian Guardit. Ilirian Guardi duhet të jetë një shoqëri e cila është në dispozicion policisë shtetit. Dhe të gjitha atyre punësve të policisë që në një moshë saktuar pa e humbur statusin mund të spostohen për të bërë një punë më të lehtë. Dhe kështu nga ana tjetër Ilirian Guardi është bërë një shoqëri e cila rrit performancën, por të cilës i rritet pesha e përgjegjësisë, dhe nga ana tjetër duhet domosdoshmërisht që Akademinë e Sigurisë ta bëjmë edhe më atraktive, jo vetëm për vajzat e djemt që vinë, edukohen aty për të futur në të gjitha ato nivele të punës të policisë në teren, por për krimi financiar, për krimi kibernetik, fusha në cilat jemi për hirë vërtetës shumë braba. Dhe në këtë aspekt, një tjetër investimi rëndësishëm, që përsëri do të përdoret nga disa entitete, ku policia dhe Ministria e Brendshme do të jetë një nga entitetet kryesore që do të përdorin, është qendra e re që do të ndërtohet nga Ministria e Mbrojtjes kundër krimit kibernetik.